Ecuria ekonomike, kredia, sektori turizmit, si dhe rregulloret e reja që Banka e Shqipërisë po harton në bashkëpunim me Bankën Botërore, si dhe Parlamentin me qëllim adresimin e problematikave të lindura më herët me institucionet e mikrokredis, ishin këto disa nga çështjet kryesore ku guvernatori Sejko u ndal në përfundim të mbledhjes së Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Ka një rritje të mirë të kreditimit dhe të depozitave, pra kredit dhe depozitat kanë ardhur në rritje. Kredia me probleme ka ardhur në rënje, ka qëndruar në nivellet rreth 4.6-4.7%, dhe praktikisht edhe në aspektin e deurizimit, kreditimin lek ka pasur një rritje të mirë. Guvernatori u ndal te kursi i këmbimit dhe sektori turizmit si dy sektor të lidhur ngushtë me njëri tjetrin. Forcimi kursit këmbimit lekut kundrejt euros gjatë periudhës sezonit turistik është një aproç historik i cili gjithmonë sjell prurje, hyrje nga aktiviteti turizmit. Praktikisht, mbiçmimi i kursit këmbimit ndikon në fuqin blerëse të popullatës dhe është një element i cili ndikon pozitivisht në nivelin e inflacionit. Banka e Shqipërisë gjithashtu po monitoron tregun e institucioneve financiare në vend dhe është duke punuar me kuvendin dhe qeverin për përmirësimin e regulloreve në fuqi. Kjo regulore do tjetë në drejtim të mbrojtjes së konsumatorve për institucionet financiare o banka dhe do të adresohet në disa element konkret, si që janë analiza e financiare e konsumatorve, pra një analizë më e fortë financiare se deri tanishmja, kundrejt konsumatorve, kundrejt huamarësve të këtyre institucioneve financiare o banka dhe konkretisht institucioneve të mikrofinancës. Gjithashtu do të ketë një filtrim më të mirë të klientëve, të cilët janë huamarës të këtyre institucioneve, duke parashikuar ose parandaluar një moshë të caktuar, një aftësitë të caktuar, ose duke marrë në analizë më mirë financat e tyre personale dhe aftësinë e tyre për të qenë huamarës të institucioneve financiare o banka. Si pas Sejkos, Banka Qendrore po merë në analizë normat e interesit për komisionet që aplikojnë institucionet financiare jo banka, si dhe është duke punuar në drejtim të përmirësimit të mëtejshëm të kritereve të transparencës për këto institucione.